Spektaklet Laramane që na lanë pa ngrënë darkë nga Leonard Vejsi. Ka mbetur mitike shprehja famëm dhe një militante e të thekur, e cila u drejtoi me patetizëm dritharak krerëve të partisë që ishin gati ta shqyen njëri tjetrin për ca benefice më shumë. Amani, ne buke drita s'po u kërkojmë, vetëm ju mos u përçani. Kjo është tamam të dalin nga xhani moj të keqen, se mos ma merrni janglësh a të keqen. Uniteti në këtë parti ka të bëjë me vazhdimsinë e jetës. Ju kërkoni të talleni. Çështja duhet parë në mënyrë lineare. Kjo është shprehje epokale, edhe pse e thënë një 20 vite më parë, ndaj merr kuptim edhe tani. Do me thënë 20 vite më pas. I qëndroj kohës, ndaj çdo gjë sipas kohës, po sipas kohës dhe kokës edhe festën. E çpun prish se janë rritur të gjitha çmimet përveç rrogave dhe pensionit. Sot vetëm pas spektakle mos na lini. Ja ku i doli koka muhabetit, se po i bia vërdall si kali që shin në lëmë. Thirrja nuk më mbetet në eter. Në mënyrë lineare, ajo pas ka pasur kuota të njëjta ekzekutimi, sepse në fakt, ky mentalitet lindi që atëherë kur lindi partia, dhe propaganda i sheshoi shtrezimet shoqërore duke e bërë njeriu të ketë të njëjtin mendim, uniform. Situata, nga dje sot, nuk është se ka ndryshuar. Pavarësisht se japim gajret vetes e themi se luftuam për demokraci dhe mendim të lirë, sa në okuputën kërbishtet. Po cila është kjo situatë që na vërteton këtë? Tani më duket se po futemi tamam në temë, se shumë gjatë, ande nga Kina po i pija. Të dalim për atje ku e nisëm. Në televizionet shqiptare ka nisur një garë e hetshme. Spektaklet dhe filmat serial po konkurrojnë njëri tjetrin. Zbrastinë e stomakut e mbush bombardimi i mendjes së të kurrur deri në limite. Panajiri i librit tek Pallati i Kongreseve, mezi mblodhi ca njerëz që vazhdojnë të jenë të dashuruar pas licimit. U blen dhe ca libra, ndaj u quajt sukses. Por një spektakël ku dje me vajza kërkojnë ndihmë për të gjetur një dashnore, kap kulmin e audiencës. Pale një spektakël tjetër ku në një shtëpi të vëzhguar prej 40 kamerash, punëtoria për thashetheme orale punon me kapacitet të plot. Halli është i madh për t'ia gjetur anën e për të zhbiriluar jetën e tjetrit. Se njeriu është si pus i thellë, ka anë të errta plot. Kot nuk është futur ai aty. Ha e pi qyl. Me qëra fjalat e ngrëna. Këto spektakle të lënë dhe pa darkë. Po fundja mirë, darkën e ruajmë për nesër në mëngjes. Edhe kur sejmë, edhe nuk kthehemi në obez. Rrofsho televizor. Në të vërtet, një spektakël nuk ka vlerë vetëm ajo që ndodh para kamerave, por ajo që fshihet pas, dhe që këtë e ushqejnë gjithë farë portalesh anonim që hedhin kocka vazhdimisht ku flitet për zbulime madhështore dhe epokale. Ja përgjigje epike që jep. Pikë zez. Deri këtu të kemi përfunduar vallë, ne si shoqëri. Jo se kemi qenë më të mbarë se kaq dhe më përpara, por edhe kaq rënd, sherri në për reality show. Duhet mbajtur gjallë audienca, se por ritmi, vdiq emisioni, s'të klikon kush. Tjetër si bija Alivan dhe se merr veten as kur i hedhin një kovë me ujë të ftohtë. E po, aktrimi dobët ton ekspertët. Nga ana tjetër, përballja spektakolare është dhe mes emisioneve më serioz. Ato të darkës së vonë, ku flitet edhe për punët e vështira të shtetit, e për politikën largpamse të shefit, dhe për kulinarin që varion nga turko-orientale tek ajo latino-perëndimore, por edhe për krimin brenda familjes. Mirpo, kur ndodh një krim, e vritet një fëmijë i pafajshëm, 30 në shtetas të Republikës mezi bëhen bashkë për të dalë një demonstrim me një parrull në duar, ndërkohë që rrjetet sociale gëlojnë aq sa të mendosh se ose do të plasi lufta frontale me të keqen, ose do zhvillohet një revolucion barkombëtar sa t'i dalë ujë të zi themeleve të një shoqërie të kalpur. Mirpo, të gjithë hedhin gurin dhe fshehin dorën, apelojnë për kthimin e dënimit me vdekje, ku të varet në litar kriminali. Profile false gjithë farësh që vetëm duan të bëjnë spektakël, se kur vjen puna për të dalë në shesh, e po, ashtu më doli një punë. Ne jemi mësuar me spektakle tani më, edhe burrat e shtetit na dhurojnë spektakël, herë me skena Laramane në kuvent, dhe herë në për aktivitete kur shkojnë të inspektojnë punimet në terren. Shoqëria jonë është kthyer në një shoqëri spektaklesh, pa ngrënë, rrim, e pa spektakël, jo. Ushqehemi me to.